Për shëndetje, të gjithve. Unë jam një grua, 30 vjeçare, e martuar me një burr, i cili kthen gotë pas gote çdo natë. Ai është 38 vjeçar, dhe nuk është sillet mirë as me fëmijët tan. Ata shkojnë të flenë çdo natë duke qarë, ndërkohë që unë nuk mund të flas, pasi kam frikë nga reagimi i tij. Ai gjithmonë më flet me shprehje tipike, duke më thënë, ti e shëndoshur, ti e një problem për mua, je plakur, kjo shtëpi është një rëmuj. Dhe këto fjali, a i përsërit vazhdimisht. A i kërkon regullisht të kryer të punën me mua, por gjithmonë përfundon, duke zëngjumi të kësa më kryer të punën, pasi i shtypir çdo kohë. Dërsa, kur është esëll, është njeriu më i mirë në botë. Një natë isha lodhur, bërë një status në FB, ku thash si isha mërzitur dhe një burr, i cili ishte baba i shoqes së klasës së njërës prej vajzave të mia, më shkruan dhe më pyeti se çfarë ka ndodhur. Ai është 32 vjeçar, edhe një prej vitesh, pasi kemi qenë edhe në shkollë së bashku. I tregova atë që po kaloja në jetën time bashkëshortore. Dërsa, a i më tha, se edhe a i ishte në hapat për të ndarë rrugët më gruan e ti. Kështu, ne të dy nisim të flisnim në rrjetet sociale. Dërsa, një dit, a i më tha, se do të më takonte. Por, unë i thash, që nuk dinëm nëse mund të bëja një gjë të tillë, pasi, ende, isha martuar. Mirë po, atë natë, burri im, erdhi sërish të pirë, edhe nisi të me fliste me ato fjalet e ti. Dola nga shtëpia, edhe e morë në telefon babain e shoqes e vajzës sime. U takuam gjetëm një vënd pa shumë njerës, edhe aty do të ndryshonte gjithçka. Ai më tha që do të shkonim në një vënd ku mund të kryenim atë punën, por unë ndjeva shumë e turpëruar, edhe i thash që kjo që po bëj tani del jashtë vetesime. Mirë po, prapë se prapë, përfundova të natë duke i kryer të punën më të. Ishim në makinë ku ndodhi një gjë e tillë. Ai filloi të më thupte, edhe unë i përgjigja po njëjtë, duke e thupur në çdo vend, derisa u thupem për disa minuta. Pastaj e më nxori nga makina jashtë, ku mi hoqi një nga një të gjitha. Në momentin kur ai nxori ajin e tij, unë fillova të qaja të ju them të drejtën. E dija që në fillim që zdo ishte e letë, por me një vegël të tilë të ju them të drejtën edhe u friksova, por puna kishte shkuar dhe aty, sa tani nuk mund të kthehesha mbrapa. Dërko, a i nxori vegëlin e ti dhe në atë momente fillova t'ja përpunoja si e shmëndur. Po mundohesha që ta merja dhe në fund, por arriti ishte me përmasa jashtë normales. Mirë po, prapë se prapë, fillova duke ja përpunuar, derisa nga një herë, kulitesha, edhe nuk e kisha shumë të letë, sidomos në momentin kur ai mbante kokën time, dhe shtynte që veglatin të mërin të fundin. Aty, unë nuk dija më se çfarë bëja. Pasi përpunova veglën e ti, për pak qaste, ai mbe uli mbi makinë, ku aty filloi duke përpunuar veglën time të qullur. Kur më këtë arroj ato momente, sidomos zërat e mia, që nuk ishin të ndalur. Tek sa i përponon të veglën time, në një mënyrë që kurse kisha përjetuar me parë, pasi me burin tim, as që mund të athoja një gjithë të tilë, pasi një kërkes e tilë për të, ishte jo normale. Tek sa i përponon të veglën time, unë isha gati të shkullja flokët, derisa vetëm lëshoja zë, nga gësimi që kisha. Pas pak, ai u afrua edhe me tepër nga të meje, derisa mbante viglin e ti në duar. Kur afroj, afër viglesime të qullur, aty s'mund të dëroja me qatë, e luta që të fillonte të marrëshqiste, por ai më tha që çdo gjë do të ndodhte, por me ngadalë.
donte, që të me bënte, që ajo puna të me shionte, sa më shumë. Rëshqiti, vetë majën e veglesiti në fillim, e kur e hoqi më shpetesi, dhe nëzori nga vegle ime, unë gati sa nuk u shmënda. Ishte kulmi i lumëtorisime, aty arita edhe të kulmi i lumëtoris, duke lëshuar zë më të madhe. Pas pak, edhe ati nuk po i dëroj me qatë, edhe filloj duke rëshqitur veglën dyrë në fund. Aty, në të momente, atë natë, ma ka kryra të punën në pozitat më të ndryshme, gjë që mua po më ndolte për të parën e jetën time, pasi me burin tim. Nuk është se proponim të tila gjëra. Ajo natë kaloj për të pasuar nga netet e tjera, ku unë fillova të kryra të punën më të shumë shpesh, derisa një natë do të më ndolte ajo që nuk e prisja. Ndërko, një natë, që buri im, erdi pir në shtëpi, e nuk dinte qëfar bënte. Unë e qova të këdomati i lartë për të fjetur, derisa ftova të në shtëpin time, e ngas për të ma kryer atë punën. Nuk e mendoja kur në jetën time atë që mund të më ndodhte, por duhet të pranoj që kishim filluar edhe të mos ishim shumë të kujdesshëm kur e kryenim atë punën, pasi kishim filluar të kryenim në vëndët të ndryshme, edhe aty ku mund të nashirenin njërzit tanë. A i erdi nuk vënoj shumë, derisa unika në katin poshtë, dhe aty filluam duke u thupur, mbylla derën me qeles, derisa i nxori arin e ti. Me duhet të pranoj që sa herë që e shija arin e ti, unë dridhesha e gjitha, pasi e dija se çfarë më kishte ndodhur pak më herët. Prandaj, edhe kisha më shumë siklet, por prap se prap, pranoj të krye të punën më të, pasi një vegël të tillë do të kishte ëndër çdo femër të kishte në duar. Ai filloi duke rëshqitur veglën e tij, derisa unë mezi që po duroja, fillova të lëshoja zë në fillim letas, pasi s'doja të më dëgjonte burri, e pastaj fillova edhe të qaja. Ishte kot që i më thoshte të më shleshoja së, pasi unë nuk mund të përmbaja dot e vetën time. Vazhduam edhe për disa minuta në të gjendje, derisa i nuk ndalonte për asë qast. Vegla ti e madhe për këtë fundin, derisa të rëndafili im i qullur, zgjeroj në maksimum. Pikërisht në ato momente, kur isha afër kulmit emocionit tim, e fillova të lëshoja së pak më shumë. Në ato momente, dëgjoj shkallët të kësa burim, ullet poshtë. As ju pun të paramendoni atë që më ndodhi në ato momente. Nëse dëshironi që histori e me të vazhdoj dhe më shumë, bëj një like. Ndërsa, për që nuk dëshironi që kjo histori të vazhdoj më shumë, bëj një subscribe.